me gjithë se mbronim vlerat më të çmuara europiane në vendin tonë. Por ne nuk u tërhoqëm. Ne vazhduam të bindur se po mbrojmë jo vetëm vlera për shqiptarët specifike, por dhe për të tjerët. Dhe sot mblidhemi në një kohë kur kemi marrë mbështetjen më të fuqishme ndërkombëtare se në tërë ekzistencën tonë. Sot regjimi i Tiranës është ndëshkuar ndërkombëtarisht nga partitë e qendrës djathtë, sa asnjë regjim tjetër pas atit të Korezë Veriut dhe ndonjë diktature tjetër. Por sot, të gjitha këto janë frymëzim dhe kushtrim për ne të vazhdojmë, sepse e vërteta është jemi shpresa e fundit. Dhe kur historia nuk do na fal, në qoftë se ne nuk shpëtojmë shqiptarët nga kjo narkodiktaturë. Kam shumë besim. Jam besim plot se ne do realizojmë qëllimet tona. Kjo ditë, po të rikthesh 112 vjet më parë, në vështërsitë e jashtëzakonshme në të cilën Ismail Bey Vlora dhe bashkëpunëtorët e tij guxuan, ndërkohë që i përkrahte vetëm një shtet në botë, kundër të gjithëve, të ngrenë flamurin e Skënderbeut në Vlorë, në rast se rikujtojmë trashëgimin tonë, luftrat e Skënderbeut, ndër më të pabarabartat, asgjë s'mund ta pengojë ne për të arkivuar Edirnen në analet e turpit historisë dhe regjimin e tij dhe për të rikthyer shqiptarëve votën e lirë, dignitetin, fitoren e opozitës. Edhe një herë gëzuar ditën e flamurit. Është rradha jon, fitore. Faleminderit.